O, nëvzati, urdroni për me. Jo, mato jo. Erdha sa për cilë të italianit. E quen Augusta. Di pak shqip. Ky është mato gruda. Bukur. O, nuk do të resë Augusta, por Agush. Agush? Mirë. Agush? Il canone! Mamma mia, il canone! Ja, orja! Topi! Vum! Sa larg shkon gjullja? A, distanca! 6 kilometri! Më shumë, mato! I zgjuar, mato! Mato genial! Mato kolos! Ha, gjiza, gush, ha! Gjiza të bënes! Komandante! Komandante! Unë di, matë kjulloj me topë. Qëta t'ky mëre? Ti mirë unë, komandante. Matë ka topë në shtëpi. Sot kjulloj Gjermani. Më në fund, topi doli nga mjetu. Lava e një aktorit madh në galeri Zef Dushati më mbroma dhe falemderoj që ke pranuar ftesën tonë për qënë mene. Mirë mbroma, mirë si o gjeta dhe është një knajsi e veçantë. Në fakt, tek ju ne kemi aktorin e kinostudios, 18 vjetë aktorin e teatrit kombëtar, pastaj politikanin dhe diplomatin e urt. Si qëndrojnë ke Zef Bushati këto të ndara në përqindje, në rastit do të mund të abonim në mënyrë hipotetike këtë ndari? Ose si mishërojnë të personazhi Bushati këto? Më leo ta filloj me një thënie të Shakespeare-it. Bota është teatr, njerëzit janë aktor. Kështu që gjithçka duket sikur interpretohet, gjithçka. Në realitet është një kënaqësi që ti jesh i sinqert në atë mënyrë interpretimi që ti bën. Ka pasur edhe politikan shqiptar, se edhe thuajt e përdorin që e quajnë një politikan, e quajnë aktor. Edhe një diplomat ia vënë epitetin aktor. Pra përgjithsisht ne prapë jemi brenda Shakespeare-it që të gjithë aktorë janë në një farë mënyrë të gjithë aktorë. Megjithatë, unë nuk jam nisur fare nga profesioni im edhe të përpiqem që të aktoroj në gjithë këto detyra që unë kam pasur. Jam përpjekur të jem i sinqert, jam përpjekur të jem i drejtë për drejtë në veprimet e mia, në qëndrimet e mia. Jam përpjekur më tepër të mbjell paqe sesa luftë. E tidhja dhe në imazhin ton. Realisht dhe jeni nga ata personazhe do thoja, me aq sa të njohim, që aktrimi s'është se ti ke bërë aktrimin në aktrim, por në politikë ke bërë Zef Bushatin. S'është se të ka ndihmuar aktrimin në politikë, po do doja ti ktheheshim pak këtij filmi të madh, të prodhuar nga Kinostudios Shqipëria sot, filmi Njeriu me Top, ku ju luani rolin e italianit që qëndron në Shqipëri, dhe sa për sa kohë ju ka shoqëruar kjo Agush? Është film shumë i dashur për publikun. Ne po flisim me autorin e programit Lendin Elbani, thatë marrim një moment nga ky film, se është nga filmat më të ndjekur dhe në digital. Unë habitem se në ditët e sotme, shoh për shembull djem vajza që janë 18 vjeçar, 20 vjeçar, edhe kur ulem që të pi një kafe, shkëputet ndonjëri prej tyre edhe më pyet, thotë, aktori ti? Po, ndjekin ata, ndjekin kineman më shumë se çfarë mendojmë ne. Ne na duket sikur çdo gjë në vitin 90 ka ndërprer, po jo, në sajt të Digitalbit ata edhe shqiptarët e rinë nëpër botë ndjekin shumë kinotografi shqiptar. Është vërtet. Edhe është një gjë shumë e bukur. Edhe pyetja e dytë është, mos jeni ju Agushi? Mos jeni ju Agushi thon? Një galeri dashurmiq me Zef Bushatin, me të urtin Zef Bushati. Zoti Bushati, ne në galerinë fakt bëjmë një takim miq, siç është rasti juaj, dhe e nisim pak nga origjina, nga familja, prejardhja, kështu që duke parë një foto të prindërve të tu, na fut pak në çfarë origjine ka Zef Bushati, cila deke bushatlinëve jeni ju, se kemi pas dikur me dy Bushati dhe na nxori një pemë të madhe të familjes. Në një nga ato kuadratët mund të ishte edhe dega juaj. Vërtet është tamam ashtu është. Historia dihet, edhe ndarja që ju bëmi disë besimeve fetare, edhe ajo është një gjë që e kanë shkruar edhe historianët, se si shqiptarët ishin të krishterë, pastaj filluan të degëzohen nëpër besime të tjera. S'kan mirë, është mrekulli, nuk ka ndonjë problem. Edhe e veçanta është që atje në Bushat të Shkodrës, e veçanta është që
kisha katolike dhe xhamia janë shumë pranë me njëra tjetrën. Çka tregon se si ka qenë edhe mbarvajtja e ditës. Ne gjithmonë ne kemi ndier veten si një familje, ne nuk është se kemi ndier veten të ndarë nga njëri tjetri, asnjëherë nuk e kemi parë për katsin fetare, por gjithmonë i kemi thënë njëri tjetrit si e bushatli. Edhe prindrit e mi vinë pikrisht nga origjina janë pikrisht nga Bushati. Bushati është një familje mjaft e gjerë, mjaft e madhe, e përhapur. Bushatin mund ta gjesh në shumë treva të Shqipërisë. Bushat ka jo vetëm në Shkodër, jo vetëm në Bushat, por ka edhe në Tropoj ka Bushat. Po, është një familje atje tamam në qendër të Lek Bibajve që e kanë mbiemrin Bushati. Bushati ka edhe në Burrel, Bushati ka edhe në Mirdit, Bushati ka edhe në Ulqin, Bushati ka edhe në Gjakov. Pra, gjithë kjo dinasti e madhe e bushatlinëve, normalisht mbasëronin së kësaj dinastie, ata filluan të gjenin vetveten edhe në përvende të ndryshme. Dalimi çike ke prindrit. Aty do më njëherë. Edhe familja e Strygjyshit, e Gjyshit, po vim deri tek Gjyshi, ata u shkëputën nga Bushati dhe vendosën në Shkodër. Babai im ka lindur në Shkodër. Si quhej? Ndoc Bushati, ande nga anët e veriut e kanë si traditë që i vendosin gjithmonë emrat e babalarëve. Ndoc. Për shembull, Ndoc babai më ka vendosur Zef emrin e gjyshit tim. Gjyshit apo? Edhe kështu me radhë. Edhe ka ndetur në Shkodër deri gati 14 vjeç ka ndetur. Pastaj janë vendosur si familje në Tiranë, në rrugën e Kavajës. Te kisha katolike, është një rrugicë atje që mu nuk më kujtohet emri se gjithmonë asaj dhe thoi ishin rrugicë e kishës katolike. Po. Aty u vendosë familje e Gjyshit dhe deri vonë, deri kur pastaj... Keni me shpitullë të shpite juja, keni pasur... Po, shpitullë të atje. Aty në të lagje ishin Tiranës, pjesa dërmunë se ishin Tiranës, por kishin edhe një 7-8 familje katolike shkodranë, të cilët ishin vendosur aty për shkak të afërsisë me kishën katolike. Ah, interesante, prej kishës si duket janë vendosur. Prej kishës janë vendosur, edhe më tepër mbanin dhe lidhje, kisha dhe indimonte pak duket ndoshta. Babai 14 vjeç ka ardhur në Tiranë. Ka ardhur 14, po. Pastaj me nënën u njoh në Tiranë? Me nënën u njoh në Tiranë. Kush është nëna tani na tregon çik? Mamaja ime vjen nga Kalmeti i Lezhës. Ah. Është Kalmeti Sheo, vendi ku prodhohet Vera Mirë, duket. Vera e Kalmetit. Po, është e famshme. Po, është edhe ka edhe një Siç është për shembull ajo kisha që ndodhet. Po. Atje në Kalmet është edhe aty një kishë që bën mrekullira dhe shkojnë bëjnë peligrinazhe, që quhet kisha e Shënmis. Edhe Kalmeti është ka një karakteristikë nga këto fshatrat e tjera. Fshatrat në Shqipëri i kanë shtëpijat shumë të shpërndara, nga që kanë tokat, edhe po. Secili ka bërë shtëpinë ke toka e tij. Kurse Kalmeti është i vjen pak si formë qyteti. I ka të gjitha shtëpijat i ka në një vend së bashku. Dhe pasaj tokat i kanë të përhapura poshtë të përpjet. Aty ka qenë dikur edhe i peshkëvija. Aty i peshkëv ka qenë Monsignor Bumqi, i famshmi, dhe daja i mamas time, Zef Lorenzo Qunte, ishte sekretari i Monsignor Bumqi. Por, edhe mamaja e Lëbizi edhe u vendosë në Tiranë. Filloi që të merej me infermieri, pasaj me mjekësi, dhe unë njoftën rastësisht të njoftën me babajnë. Rastësisht me babajnë, apo ndoshta prej kishës i bashkojnë? Jo, që është e vërteta, nuk e kanë ashtu historikun. Historiku është që, po e bëjë transparent, Gjyshi ishte pak pa qef, kishte disa ditë që ishte shtruar në spital, edhe Gjyshi, ja kjo është familja. Kjo është familja e? Po, Gjyshi im, Gjyshja, babaj, Gjëgjaj, mamaj edhe motra e madhe. Ti nuk jenë, ti s'kishe lindur akoma? Jo, s'kishe lindur akoma. Po, të them edhe një fjallë edhe për këtë se si u njoftën, Gjyshit i pëlqeu mamaja. Ishte smur Gjyshi dhe vjen në... Vjen edhe për i bëndë të shërbi mamaja ime, si infermierë. Mamaja, dhe më thënë nusja arshme shpis. Nusja arshme. Edhe a i asgjodi, tha, këtë do marrë, që ta. Jo, me jo. Babaj kishtë mbaruar shkollën e lartë në Torino, t'Italisë. Babaj ishte... Por, për qëfar kështë studuar? Inxinjëri tipografike, tipografë. Tipografë është sektori i shtypit. Po. Edhe aji me njëherë dhe më thënë një tha që kjo dhe këshu Gjyshi pak konservator. Dhe këtë përqy dhe babajt, mendoj. Po, me siguri. Si quaj nëna, si quaj? Paskualina. Paskualina. Po. Super, emrë dhe vëtën titik emra. Edhe kështu. Kurse këtu është... A, kjo fotografi e re është një fotografi që s'ka lidhe fare me profesionin e babajt. Kjo është një... Aji babaj e pëlqente shumë artin, e pëlqente muzikën, i binte violinës, i binte dhe mandolinës, po... Ne kishim në shtëpi një lloj mandoline të babait,
që ai e quante këtë bench amerikan, do të thonë ajo pjesa e rrumbullakut kështu, po? Edhe me lëkurë, ajo ku vendosej pastaj ajo që vinin telat sipër. I binte edhe benchit, shpeshherë i binte edhe benchit në shtëpi. Kishte si amator, kishte pasion. Pasion. Pasion ka pas dhe teatrin, shumë pasion. Unë nuk solla në një fotografi të babait, shumë ndoli nga mendja, po ai luante, interpretonte edhe teatr, dhe gjithë këto që ishin aktorët e brezit babait tim, Violeta Manushi, Kadri Roshi, Pjetër Gjoka. Pse ka qenë babai në teatr me këta? Jo, para se të krijohej teatri kombëtar, teatri popullor që u quajt, u krijua teatri i sindikatave. Edhe ato ishin të gjithë amatorë. Pastaj nga ky teatri sindikatave kaluan dhe themeluan teatrin popullor. Babai donte tikte, por ishte i vetmi që në merrin në sektorin e tipografisë. Edhe që se i shërbente vendit për tipografinë, si shkruajnë të para. Është themelusi i tipografisë shqiptare dhe nuk kishte kush e bënte dot këtë punë dhe i than jo, ti do të qëndrosh në këto ndoshta ky pasioni, dëshira për artin, për teatrin, mos është pak edhe Babai donte që unë të bëhesh aktor i teatrit. Kemi një familje, kemi fal, kemi një foto me gjithë familjen Bushati, ku je edhe ti në këtë foto. Po. Këtu. I cili vit do të jetë kjo foto, Zef? Po kjo po që se kam menduar se kujt viti mund t'i takoj, por ne kemi qenë në 8 vjeçare kemi qenë atje, unë dhe motra ime. Kjo që është, domethënë, vajza më e madhe është Elca, është motra ime që është një vit e gjysmë më e madhe se unë. Po? Pastaj vi unë, pastaj vjen motra tjetër, regjina që në motrën tjetër, po? Edhe vllai në fund fare që quhet Vincenz. Vincenz. Shumë e bukur fotografia. Një fotografi. Kjo jetoni në Tiranë apo jo? Po, gjithmonë kemi jetuar. Ke rruga Kavajës që the. Jo, këtu e kishim ndruar shpinë, hiqëm nga rruga Kavajës, në shkëputur, po. Edhe ishim. Shkuar në pallat? Po, në pallat, po sa ishte. Ku çavendi? Tek 21-ori. Atë 21-shi. Po. Edhe ndërsa mamaja donte që unë të bëhesha mjek. A, mamaja luftonte për mjek, babai për aktor. Babai donte që unë të bëhesha aktor, bile unë fillova shumë herët se nga që i mati ishte një aktor amator, tek shkolla 8 vjeçare që bëja unë, bëheshin edhe atje kështu grupe. Cila shkolla ishte? Në Infrashëri quhej. Ku që në Infrashëri? Në Infrashëri, si ta them, në vit të drejtë me Uzinën. Uzina Enver që quajnë atë. Ah, po, ke parë, diku ke parë. Diku aty janë, për po. Asë, duke qënë ke 21-shit, thashtë mos ishe Kalçikondi, ke Sabudin Gabrani. Jo, 21-djetori, kjo, Sabudin Gabrani, po Sabudin Gabrani u bë pak më vonë, se sa në Infrashë dhe ne ishme ndo të vje. Ati e bërë 8-vjeqare. 8-vjeqare. Edhe vinte babaj ke këto grupet artistike të shkollat të vjeqare organizoheshin kështu. Edhe përpiqi që të ma injekton të këtë dëshirë. Po mu më pëlqen edhe mjeku. Edhe e kam pasur dëshirën për të bërë mjek deri në vitin e parë në gjimnaz. Vërtet. Aty ishte një mësues kishim ne të biologjisë. Ai bëri një eksperiment me një bretkoc. E vendosi në një dras edhe me disa thumba ja hapi ato edhe mori një brisk pasaj që ta priste. Un aty humba komplet edhe shkoj në shtëpi dhe mamas, un mjek hiq dorë, un nuk bëhem mjek. Pse më thamë? I thash, po un atje përfiturova, i thash, ato operacionet që duhet i bësh të smurve, un nuk jam un, i thash, ja saj natyre është e shumë e vështirë për mua. Kështë disi të kështë histori, apo të që për mjekti, se mjekët politikë qajnë më shumë. E qajnë. Apo, jo, unë... E dhe me galatë këtë. Jo, ta mama shtu është. Po jo, e nuk më kam munguar edhe nuk më mungon dëshira për mjekësin. Edhe të shi kam shumë një uri. Vërte? Po shumë, më përqenë dhe më thënë mjekësia, shumë përqenë. Gjeli gjithon një didakt edhe në punë në mjekësis. Por e, kështu që... Si ka qënë familje e Zef Bushadit, se kjo familje duket shumë gjej lumëtur, gjej interesant. Po si që fillova të tregoj, babai ma futi dëshirën, pas të e më fillova të recitoja që pioner, bëheshi në atë periud kohë këto përshëndetjet e kongreseve, ishe kongresi i partijës, kongresi bashkim personale, të ndëruar delegat, ne brezi më i ri në ka quar, t'ju sjellim përshëndetjet dhe urimet dhe fort t'ju shtrëngojmë ato duar që shtojnë begatin dhe gëzimet. Unë kam qenë komandant përshëndetjes herë pas here, se kisha dhe një zë. Në Pallat Pionerëve, u afrove në Pallat Pionerëve, jo? Po, pa tjetër, Pallat i Pionerëve organizonte këto. Shkove dhe Pallat i Pionerëve, dhe më thëmë, bërë pjesë. A i organizonte të gjitha këto, përshëndetjet e pionerëve në për kongreset ndryshme, ata i organizonin. Kongreset e partijës që përshëndesin pionerët. Po. Qa viti ka qenë kjo përshëndetje që sa po thetë? Cili kongres më të këtë qenë? Ky ka qenë kongresi i kooperativëve bujqësore. Kongresi kooperativëve bujqësore? Po. Unë kam marrë pjesë në një 5-6, ka qenë kongresi rinis, kongresi gruas, i partijës, i kooperativë, bashkim personale,
Do më thënë, ishin gjitha që binin kongres mas kongresit. Qa këtot kongreset, se më pëlqen, kongres rinje, qa ke thënë e gjënë kongres rinje atyre? Jo, këtë mbaj mund të fundit fare, do më thënë, kështu, që kjo ishë për atë që sa po thash, këtë, jo. Pastaj, e mbaj mund nëse si vërshonin pionerët për ato, edhe ishte moment kulminat, shumë i bukur, edhe shumë i bukur artistik, biles, se kështë zëra, kështë gjëra, pa tjetë pasaj, fëmijët në të vejlë shkonin të Udheqa që me ato të në karafile. Ishte pjesë e propagandës kohës, por nena nuk kujtojnë. Edhe mos harro dhe shallën që ja u lidhën në qafë, shallën e pionerit. E qëllu njerë shkosh tek Udheqa, ke në Verogja në ato kohë? Po të ashti ne Kalamaj ishim atë. Jo, thëmë shkaz gjithë keqe, po për kurzitet, ma se mashtove i mashtive në mundi. Po, që ashti fmi të shkojshin edhe si kur të mos të cëkton të. Qefi me bërë fotografi në të gjithë dhe. Po, në të ishte ja. Kemi një foto të Zefit të ri, kalojmi që i kerinia për të nga treguar se si pastaj në shkollën e mesme që arë zgjove dhe si që është. Këtu ku je këtu, Zef? Këtu jam në gjimnazi që Mal Stafa. Unë nuk është se u futa unë, për nga përzjodhën, kështu isha në atë klasën sportive të gjimnazit, që në vitën e parë dhe në vitë 4, dhe më thënë, i pregatisnin ata, i shikoni kështu edhe kishim, dhe më thënë, edhe mja... Ka sportive për basketbol, për... Unë kam pasë dëshirë, dhe më thënë, që të jemi një sportist. A, dhe i bëjë të njëta? Nuk, po, edhe nuk është se kam pasë në i gjëtë veçantë, kështu. Kam pasë gjajën që u merte me volleyball, ka qenë trajner i ekipit Tiranës, edhe më vjen rasti po e përmend atë djalin e Xhaxhait që është Pirin Bushati. Ore, po si o more? Edhe Xhaxhai ai donte që unë të bëhesha volleyballist, po unë jo, nuk kam qenë domethënë kështu me disiplina sportive. Këtu kemi qenë bashkë, kemi qenë në Dajt, ishte një si Spartakiad kështu, basketbollin duket u bë. Nikush e ti ti je? Ja i që kemë shtetë dorën të kë... Unë jam e që kemë shtetë dorën. E dalorës, po këto qunat ku shënë këto? Pastaj, mbrapa me e është një agron toqë që quhet a i. Afër ati është Gent Gjelili. Pastaj, kjo që kam pëndorën, unë është Dëfrim Duro. Kjo që është afër Dëfrim Duros është Dimitër Doga. Edhe kjo është Lil, ka i thonim ne, Ylli Qika, doktor stomatolog. Dëmë dhe në gjithë kanë maruar shkollat, e gjithë janë, dë A jo të gjithë jetoj? Jo të gjithë jetoj. Dhe me thënë, tre prej tyre janë ndarë nga jeta, bile këj doktori në është ndarë dje, edhe jemi mërzitur shumë, Ylli Qika, doktor, profesor, stomatolog, shumë i mirë, po jeton të prej ca kosh në Amerikë, erdi këtu, piku prapë, me gjitha të, jeta kjo është. Po, është cikëll është taj. Plus që Covid i gjërat dhe... Edhe ato kanë bërë punën e vetë dhe kështu. Në gjimnas, pastaj, kemi pasur një profesor, ati ja ishte shumë interesante dhe... Nërko, aktivizoheshe me trupën teatrore të gjimnazit edhe qik më këshu? Po, jo vetëm të gjimnazit. Gjimnazit atë fillohet të njësë se këj profesori jep të kimi, në fakt, Sari Sakmaxhanu, që unëte, po, është akoma jeton dhe është një personaj fantastik, të gjithë e donin, dhe me thënë atje në... Si kam bjerë si? Sakmaxhan, Sari Sakmaxhan. Armen. Armen, ka dojnë me origin armene. Po, me origin armene. Dhe a i bëri një estrad, po e quim në atëherë, po e bëri me eksperimente kimie, me element të kimie se bëri, dhe doli shumë e bukur, do më thënë, ajo si që faqe atëherë. Po, merja pjesë edhe në për këto olimpiadat që bëhem i disë shkollave. Kisha filluar të shkoj edhe në teatrin kombëtar, ndërko. Edhe interpretoja rolet të fëmive të vegjil atje, në ato dramat... Kush qe që të pikasi në një nga aktorët e mdhejnë teatrin kombëtar që pëlqeu zërin tëndë mënyrën se si aktronit ju? Në fakt, i pëlqyre kam qënë atje. Se vëndyshime. Edhe këtë diksionin, folurin skenik... Zërë ju është unikal në gjithë aspektet, dhe me thënë, këtë unë është një zë i pa nga trushëm, një zë i fuqishëm, potent. Nuk e di, keni bërë dhe radio në atë ko, do pak? Po, pa tjetër. Heroizmi popullit tonë shegu ishtë nuk... Ja, qa ke bërë heroizmi më vdisim? Nuk kemi dhe në emisjën, po, personajët në dryshme. Tërgoni personajë që ke bërë në një nga këta. Po, unë nuk i bajë mund se ne një herë një abu jepte, gjithën e martë, transmitohi, edhe ne shkonim e registronim se aty fitonim në lek. Po? Edhe pedagog ke akademia atë, dhe më thonë që da aty... E bërit brënda një dite këtë registrimi? Po. Ja shtërarit punës. Nërë një mbaron të atje dhe shkonim gjithë me vrap tek në radio me Gjelil. Me do të këtëm në një... Nësot nuk bëjmë do të heroizmin,
por në një emision 6 ne mund ta kthejmë Top Albania Radio nga këto vendet në radiofonike, sepse koha që është shumë bukur dhe nuk e di sa të vështira nga ana teknike janë për të realizuar. Jo, edhe shumë të vështira nuk janë. Nuk janë shumë vështira. Jo, absolutisht. Çfarë role kishte kryesisht tek heroizmi? Aty tek heroizmi i bëja gjitha rolet. Gjitha? Po. Po kryesisht veriut. Kur nuk më dilte, fytyra, nuk kisha ndalesa. Po kur vinte puna për të dalë për të evidentuar kështu si kjo, si rasti i filmave këtu apo kur dilen në televizor, aty fillonin ma kujtonin biografinë, ma kujtonin që babai im kishte mbaruar shkollën në Itali. A se të shqeronte kjo? Gjithmonë. Një halle imja ishte martuar me një italian në kohën e luftës këtu, edhe pse ajo dhe unë e thoja, jo pa zë, domethënë me zë të lartë që ajo u martua me një inxhinier që punonte tek këto ndërtesat që janë bërë në qendrën e Tiranës. Edhe pastaj kur hiku me ato me partizanët e batalionit Antonio Gramsci. Po. Prapë do të thënë ma përmendin ky, më shikonin si joj besnik i partisë, do të thonë. Sigur ky ka sa ishte pagesa ke Radio Tirana atëre për një rol nga këto të kujtohet? Jam kurioz. Nuk më kujtohet, po. Në atë kohë shifrat kanë qenë të ndryshme dhe shifrat që janë harruar. 100 lekë ishin një gjë ditore. Ja, unë për shumë më bajë mund që një birë bënd të 12 lekë edhe një bërdzol 13 lekë. Po, edhe një birë një bërdzol shkonin gjithë mund edhe... Ke, ke tymi, ke derri, ke këto vëndet që të pikët asaj ka. Edhe për ka që luftonin, për një birë një bërdzol. Kalojmi që ke Dasma, showbizi, ne që e më të pjesë të galerisë showbizi i kohës. Sepse atere s'ka pas showbiz mirëfilt, po më të bugra këto ja kaloj showbizi të sotëm. Jemi duke parë një foto të ditës së Dasmës. Unë... Si e kujton të ditën e Dasmës? Po, e para po e nisë nga vajza, nga ajo që unë e vendosa që të martohem me të. Vetë e kam zgjodhur, në fakt, nuk e kam parë, rastësisht e kam parë kështu. Edhe vendosa, më pëlqeu. Nuk është se me njëherë, si që ka qënë atëherë zakoni që i shkoje nga mbrapa, i dilje në rrugë, i propozoje, jo, nuk të ndoqja, dhe më thënë këtë, e shifja gjithmonë kur kalon dhe dilte me një shoqe, dilte nga njëherë në gjiro, këshu, apo edhe shpina të afrë të kënjë sindjetori, deri sa erdi një moment që e ndjeva, dhe më thënë, që e përqeja. Që duhet i thoje diçka. Duhet i thoje diçka dhe i thash. Ajo e priti mirë, e priti shumë mirë, e priti edhe pastaj... Qajte ditë në fartë këtoj, qajte? Unë i thash thjesht fare, dhe më do që më përqenë, unë të duhet. Dhe shi është pjesë e jote që... Ti ishe një nga të shunat e lakmuar në qytet, se aktor, i sistemuar, simpatik, gjitha gjërat bashkë. Kam i den që ajo me zi e ka pritur që, si që vetë njërë zonja? Silvana. Silvana. Silva, shkurt Silva. Silva. Qarë maroj Silva? Silva ka maroj ekonomikun. Ashtë. Dek në financës. Këtë drejtin. Edhe shpesher, edhe kur në thonin, e mendonin e merin për një artiste, se Silva e bukur. Shumë të kinga. Edhe e merin për artiste, dhe unë i thua, jo. Artistët i kemi lënë që të shkojnë në artë. Nuk i mbajnë pranë. Silva nga ishte familja Silvës me originë prindrit? Silva e jëma, për njësë nga jëma, që ishte Shkodrane. Aha. Edhe i ati ishte nga këto ortodoksit e Tiranës. Në të kohë i kam pasë të në shusë Laci Facet e Tiranës. Po, e kuptoj. Një operator në kino studio. Jati. Sokrat Musha. Artisti merituar. Pa të studiuar jashtë edhe i për operator. Edhe ka gjiruar dhe ke filmi par shqiptar. Edhe pa fund dhe më thënë kronika. Ja, aji është vjerrim, Sokrati. Edhe është Nora, është vjerra ime. Nora ka qenë në balerin. Jo balerin. Valtare që është në këto, si që ke ansambli shtetërori këngëve dhe bandëve. Edhe që është në Valtare. Valtare atje, kërcente. Për të Sokrati ka punu gjithë jetën e ti në kino studio. Sokrati të pranoj direkt kur si ka pa... Të dy bashka ta. Të dy ato ishin shumë të knagjur. Nga i herë më dukte, sikur këto ishin më të knagjur se që ishte gryhin. Kështë kontrolu ke kamera. Kështë pa që në kamera nuk i gaboj edhe kështë ishte në regullu Sokrati. Po, e vërtet, dhe më thënë edhe, kemi shkuar shumë mirë, njërës shumë të mirë, edhe të katër, kemi pas një harmoni, dhe më thënë, midis familjeve, jeta bënd vetën, të katër, të ashti nuk jetojnë më, edhe... Tu i me vajzën? Duke i dhënë ushqim. Si që të vajzën? Angela.
Ti sa fëmijë ke zemër? Dy kam. Ke Angelën dhe? Edhe Antonia quhet. Edhe Çunin, po, Çunin po. Antonia. Ajo tradita për të vendosur emrin e babait, ndoc, italianët e kanë Antonia ndocin. Siç është për shembull Zef e kanë Giuseppe italianët, dhe ndoc e kanë Antonia, edhe për të qenë pak më bashkohor, ne ja vëmë Antonia. Kjo është foto e 93-shit, ju jeni në Amerikë. Kemi qenë në Amerikë në 93-shin, kemi qenë në Amerikë. Këtu jemi në New York, kemi këtu. Ja, dhe janë edhe ato dy kullat binjake. Ti e kështë njësur, kështë kryuar, ishe ndërko që drejtoj Partinë Demokristiane në këtë po, moment? E kri, po, e vërtet. Ishe në dëpëthën në vizita dhe pune një kosisht? Jo, ta man pune, këshu, po... Unë vendosa një ditë dhe shkova të kë ambasada amerikane dhe bëra interviste. Isha me gjithë tim e shoqe. A kishit ëndër një dëshirë për të ulëtu në Amerikë? Po, për të ulëtu. Kisha mjaft miq, domethënë që njihja edhe i njoftëm sidomos gjatë viteve 90, erdhën shumë shqiptar edhe nga diaspora, por dhe shqiptarët e Kosovës dhe shqiptarët e Maqedonisë. Edhe njëri, po, edhe njëri prej tyre më bëri ftesë që të shkoja. Normal. I thashën tim e shoqe, ta provojmë njëri, thashën po, nëse nuk na japin vizën me kalamajt, thashën unë do ta refuzoj, nuk ikë. Edhe aty të kshu i thash, aty të ke sporteli, si sot e mbaj mend, edhe i thash, ti jo, kam një kusht, a i mpaj Amerikani, kam një kusht, i thash, në qovë se ma jep një pa fmiti, i thash, nuk e duhet, se falim derit. Sa u bëgati me folë, dëgjove një derë, e, u hape dhe doli një njëri atje, edhe i tha, aty Amerikani, një kolega Amerikani, një punoj, ajde, ajde, i tha, brënda, edhe iku futa tje ke, edhe se gjbise dhe. E dirin ata historinë sa ta. Se gjbise dhe me njëri tjetër. Dirin ata se përkove i fjallë. Edhe, a i tha pas taj, mirë, okej, okay, hajde një mbas dite dhe mërë një vizën. Si që lami, thëshën, po tha. Edhe i thoi e onë ti me shoqe, mos rago fare, hec rrugës fare, se po e këtë i vizën. Se po në shofin. Frika, frika i 93. Se po në shofin, i thashtë, se po mos kushe di, do në të ratisa këto dhe ikën gjithë familjarisht. Por nuk ndodhi fare absolutisht. Ne ndejtëm në ato 2 muaj, jo, jo. Sa ndejë 2 muaj? 2 muaj ndejtëm. Çfarë vajza dhe djali pastaj çfarë studimesh bën? Vajza dhe djali studiojnë në Itali. A bën mbaruan studimin në Itali? Mbaruan studimin në Itali. Ktu ishin dy vegjël akoma ato. Ta kjo është një fotografi. Kjo është fotografi kur un kam mbushur 60 vjeç. 60 vjeç. 60 vjetorit tim, edhe kemi bërë një fotografi themi kështu klasike, do më thënë kështu. Po, po falë pak, mos është kohë që ju keni qënë ambasador në Vatikan jo. Këtu? Jo, a, jo, nuk se e kishën vërruar. Jo, shoftë të ceremonialitetin në këtyre... Ato i ka marrë në Vatikan. Jo, ato i ka marrë në Vatikan. Vatikan. Është një urdhër që e jep papa, e jep atë urdhër, mu më dha papa Gjon Pali, një urdhër që është shumë i rëndësishëm në Vatikan. Ky vjen në i dyti nga urdhrat, është pionon në ky, që si për këtij është urdhri i Krishtit e quajnë ato. Ë? Dhe ky është urdhri më i lartë që ka Vatikani për laikët, për ata që nuk janë fetarë. Ja ka dhënë Papa Gjon Pali. Papa Gjon Pali. Kur ka qenë gjallë. Po, kur ka qenë gjallë. Ja këtu jam me Papa Gjon Pali. Ja, ky është i takimi me papën që ne kemi. Ky është momenti që unë i jap i paraqes kredencialet papës. Gjatë kohës kur ju ishit ambasador në Vatikan. Jo, në ambasador në Vatikan, kisha marrë emrimin, po, kisha vajtur atje, ripret, domethënë, disa ditë, edhe protokollit të cakton ditën se kur do të shkosh tek papa dhe do prezantosh kredencialet. Edhe këtë ditë më vajta për të prezantuar kredencialet. Ky është njëri që është prefekti i Casa Pontificia, prefekti i shtëpisë së papës, po. Ai e drejton domethënë gjithë ceremonialin. Atë po. Edhe ai më tha mua që të lutem tha pak kujdes tha se ati shenta nuk ka qenë këto ditë edhe fort mirë. Thashun duke qishë rënduar papa. I rënduar po. I thashëm pa tjetër, pa probleme, i thashëm. Edhe, u futa brënda, edhe fillova t'i tregoj që vi nga Shqipëria, i tregova cilat janë historikisht mardhënjet midis Shqipërisë dhe Selisë së Shenjtë, edhe po flisja. Po. Ndërkohë, papa më ndërpret, edhe më thot nga vjen, më thamu. Unë e pash një herë, thashëm, kjo vërtet nuk qeka mirë, thashëm, thashëm, unë sa për i thashëm, vi nga Shqipëria, këmë thot nga vjen. I thash, ja, u thash ati shenjë, të më vi nga Shqipëria, i thash. Jo, tha, nuk po të pysta nga vjen, tha, nga cili shtetë vjen. Nga cili profesion vjen, më tha mu. Shi. I thash, unë jam aktor. O, i thash, unë ati shenjë, i thash, por ne jemi kolegë, i thash, unë ati. Tha, a i për rritë dhe për më shikonte. Po ju keni interpretuar teatr, ju keni qenë aktor, i thash, unë. Teatri i Shkodrës, i thash, një dramën të uaj, që një dramë, në thënë, ka e ka përkthyer i thash në Shqipëri dhe ka vënë në skenë teatrin Migjeni në Shkodër. Po.
Ai e dinte gjithë historikun, e gjithë çfarë rrinte, ndigjonte dhe kënaqej. Pastaj filloi të fliste edhe vet për teatrin. Protokolli është 10 minuta. Aha. Mbas 10 minutash ky që tregova që është prefekti i shtëpisë papës, ai hap derën. Edhe kjo tregon domethënë që biseda është drejt fundit. Po. Por në qoftë se është e shkruar në protokoll, është duke thonë lati i shenjtë, ai nuk duhet flasi direkt, duhet ta mbylli derën. Edhe e mbylli. Edhe ne vazhduam, ai vazhdon të fliste pastaj. Un vetëm dëgjoja si kujtonte. Sa thoshte ne gjë për Shqipërinë të lezetshme. E donte Shqipërinë. Donte Shqipërinë? Shumë e donte. Edhe e njihte besoj. E njihte dhe e donte. Ai erdhi në Shqipëri në e bëri ka bërë një vizitë në erdhi në 93-shin, po. 93-shin. Por është afruar një herë me lutjet e tija në Bari dhe nga Bari ka qenë periudha e diktaturës, po? Kur nga Bari ka kur është lutur dhe për shqiptarët dhe ka bërë thirrje që të ndihmohen shqiptarët, të ndihmohet populli shqiptar. Si. Po po, është ka dhënë një kontribut shumë të madh për Shqipërinë. Interesante. Nën Terezën e donte jashtëzakonisht shumë. Patjetër, patjetër. Ja, unë mund ta them për shembull edhe do tashti Vatikani e ka që mbas 100 vitesh dalin ato nga arkivat sekrete se çfarë ka ndodhur. 100 vite ato mbyllen atje. Tani është e mbyllur, por do vi një kohë që jo vetëm Shqipërinë, por edhe për Kosovën ka dhënë një kontribut shumë të çmuar. Për ta bërë për të bërë Kosova Republikë, edhe Nën Tereza që ja kërkoi, po ta lë amanetin ta Kosovën, po edhe vetë Papa Gjon Pali ka bërë jashtëzakonisht shumë që fitoi. Kjo është shumë e vërtetë dhe shumë e bukur dhe bëj mirë neve që e përmendim se asgjë pastaj nuk vjen pa një punë kolosale edhe të njerëzve si Papa që e kanë dashur Shqipërinë. Ju drejtoni sot Aleancën Demokristiane. Ju jeni një nga liderët e Lëvizjes Demokristiane në Shqipëri dhe në këtë nakatosi që ka politika shqiptare do ishte burgje njerëz të urtë si ju ta afroheshit. Na ka përshtypur një fotografi me Andreotin, që është edhe ky një babaj politikës italiane prej shumë dekadash. Un pata fatin ta njoh. Si ka qenë kjo takim? Pata fat e konsideroj me fat shumë të madh që un kam njohur Andreotin, edhe që kam ndjedhur dhe kam biseduar me të. Ai jo, mund ta konsideroj jo profesor, ai është gjigandi i politikës. Më kujtohet një herë kur kam qenë kryetari i Partisë Demokristiane, kam qenë në Berlin me data të 2-3 dhjetor diçka të tillë, edhe zhvilloi kongres i Partive Popullore Europiane, Christian Demokrate, se popullorët janë Christian Demokrat. Ja. Për dy veta i gjithë kongresit, gjithë delegatët, un kam qenë delegat se Partia Demokristiane në atë kohë ishte antare e Partive Popullore Demokristiane, për dy veta u ngritën këmbë. U ngritën për Helmut Kohlin, i cili ishte i pranishëm në sallë edhe po fliste, që ishte kryetari i Christian Demokratëve Gjerman dhe kancelari i Gjermanisë në atë periudhë kohë, u ngritën në këmbë edhe për Andreotin. Por Andreoti nuk ishte prezant. Doli njëri dhe po lexonte një letër të Andreotit. Si. Dhe nga letra e Andreotit të gjithë u ngritën në këmbë për ta respektuar Andreotin. Politikan i madh. Shumë politikan i madh. Gjigant politikan. Kam përgatitur edhe një vizitë të presidentit Mojsiu, edhe një vizitë të kryeministit Berisha, edhe janë takuar me Andreotin. E keni përgatitur gjatkohë që ishit në Vatikan? Ishin ambasador, po. Në Vatikan. Në Vatikan kam qenë. Që ishte fare detyra juaj për marrëdhënies dhe lidhjet? Po, po. Edhe kanë shku. Berisha ishte shumë i kënaqur. Berisha kur doli ishte kështu si ka qenë edhe ky ministri Solis. Jo, më ky ministri i jashtëm Besnik Mustafaj. A Besnik Mustafaj? Edhe Besniku u fut brenda aty tek ai takim që u bë me Andreotin. Po, një gigant i politikës italiane. Këtë një foto me ambasadorin amerikan në Vatikan, mos gaboj? Po, këtu jam me Jim Nicholson, është ambasadori amerikan në Vatikan. Jim Nicholson, çfarë na lidhi me Jim Nicholsonin? Kjo është shumë interesante. Ah, se është një fotografi interesante. Dhe i pari që ma tha ishte ai, se unë nuk e di historikun e tij, kurse ai e kishte lexuar atë biografinë time, po quajmë CV-në time. Edhe më tha, ne të dy tha na lidhi një gjë. I thash, "Ha?" Në lidh fakti, tha se që të dy kemi qenë kryetarë partije, më tha. Si? Edhe ju i thash unë, po, tha, unë kam qenë, tha, kryetari Partisë Republikane Amerikane. Si? Dhe kur fitoj, tha, Bushta, ne kështu e kemi, tha, atje, tha. Kryetari partisë e merë partinë dhe e qonë partinë drejtë të zjedhive presidenciale. Pastaj aty duket rezultati i punës të gjithë partisë, po në veçanti edhe të kryetarit të partisë. Unë pata fatin që ajo zgjodh president dhe unë e ndërpreva detyrën time si kryetari i partisë dhe erdha në Vatikan të si ambasador. Ndërsa për ju e kam dëgjuar të që keni qenë kryetari i Partisë Demokristiane. E keni ndërprerë dhe keni ardhur. Kështu që ne jemi dy kryetar partie. Shumë gjashtë. Edhe aty ne filluam një misi me njëri tjetrin, është vërtet edhe ky një personazh shumë i njohur në Amerikë. Ai tani mban detyrën e se nuk e kanë si puna jonë, kështu që bën 58-59 vjeç edhe i nxjerrin pension.
atje nuk të nxjerrin pension ti ishe edhe 80 vjeç. Ëh. Edhe ai është drejtori i përgjithshëm i veteranëve të Amerikës. Shishishë. Po nuk flasim vetëm për veteran lufte, flasim për veteran pune, flasim për veteran të fushave të ndryshme. Kanë më komplekse do të thotë. Është drejtoria më e madhe që ka departamenti i shtetit dhe që e drejton Jim Nicholson. 14 maj është afër zoti Bushati. Alianca Demokristiane ka një plan konkret? Ne do dalim. Në intervistën tonë. Ne kemi dalë, me thënë vërtetën, në zgjedhje. Kemi dalë me koalicione, përgjithsisht koalicionet edhe të përdorin kështu, ti marrin edhe votat e kështu, ëh. Por kësaj herë kemi vendosur të dalim vetëm. Po, më mirë vetëm. Më mirë vetëm të dalim, edhe kemi këshilltar, kemi një 20 këshilltar në mjaft nga këto bashkitë e vendit. Kurse në për këto bashkitë tjera që nuk kemi këshilltar, do mbledhim firma edhe do të garojmë. Dhe kësaj herë e kemi marrë më seriozisht se herët e tjera dhe po tregoj motivin pse. Se ai që quhet elektorat gri, kësaj herë ja ka kaluar çdo majorancë të elektoratëve. Ky elektorat i gri sot ka vajtur rreth 60%, që njerëzit nuk e dinë se për këtë do votojnë. Këta ato 40% që nuk e dinë si e ndajnë me njëri tjetrin PD-ja dhe PS-ja. Por ama nuk varet fitoria nga ai 40% i këtyre dy partive. Sot fitoria e zgjedhjeve të 14 majit flas varet vetëm nga elektorati gri, i cili ka krijuar një eksperiencë 32 vjeçare. Nuk nga, është më 3 edhe 4 vjet. Ne politikas kuptojmë shumë, po një gjë dim që zoti Bushati vetëm flokët i ka grisë, kështu është një zotri fisnik. Dhe për një zotri fisnik si zoti Bushati Beauty Point ka menduar siç mendon gjithmonë për miqtë tan. Dhe sot kemi një spice bomb. Mos u impresiono nga emri, se në fakt është një parfum interesant i Viktor Rolfit që vjen për zotrinë e vërtet. Zoti Bushati, me këto suvenir, me këtë aromë të mirë, unë do doja t'ju falenderoja për këtë bisedë kaq të këndshme sot në galeri. Realisht u kënaqem. Faleminderit. Mora një aromë të mirë, po aroma më e mirë në këtë dialog, në këtë bisedë tonën, vjen prej teje. Oh, faleminderit. Je vërtet një drejtues që gjeneron shumë pozitivitet. Edhe nga një herë, më tepër bukuria dhe kënaqësia qëndron tek ty se sa. Ma mori votën. Nuk ka kompliment si ky. Jam ke demokristianët e deklarova. Të falenderoj për këtë bisedë kaq këndshme. Faleminderit që ishit me. Tashmë miq, në galeri kishim sot zotin Zef Bushati, aktorin dhe politikanin, kështu që ju e dini shumë mirë. Pas publicitetit, surprizat gjithmonë tek e diell.